Ish vend strehimi luftarak i luftës së ftohtë në Gjirokastër, tashmë është kthyer në një prej vendeve më të preferuara për të vizituar nga turistët vendos të huaj. Historia, objektet që ndodhen përgjatë këtij muzeu, ofrojnë këshëri dhe interes për turistët. Tuneli i gjithë i ndërtuar prej betoni shtrihet në një gjatësi prej 1 km nën muret e kalas së Gjirokastrës. I ndërtuar në vitet 70 të shekullit të kaluar, vend strehimi luftarak i përngjan një qytete nëntokësore me rreth 80 dhoma, të cilat do të përdoreshin në rast të një sulmi eventual gjatë periudhës së komunizmit. Tuneli është një atraksion turistik i cili tërheq mjaft turist. Tuneli është ndërtuar për njerëzit elit në kohën e komunizmit dhe është një investim kolosal nga ana e qeverisjes komuniste dhe është një gjë mjaft interesante për të huajt, por sigurisht edhe për shqiptarët. Ndërsa funksionon si muzej luftës së ftohtë, historiku dhe mënyra e ndërtimit bëjnë që tuneli prej betoni të jetë një dëshmi interesante për atë periudhë. Turisti të rriqet më shumë nga gjërat autentike që janë në këtë bunker, sepse çdo gjë është origjinale dhe kthehen mbrapa në kohë, duke parë pajisje dhe objekte të komunizmit. Gjatë vitit 2022, më shumë se 3500 turistë vizituan këtë atraksion, krahas vlerave arkitektonike. Reliket e ish sistemit komunist e bëjnë më tërheqëse guidën turistike të Gjirokastrës.